Lira turke shënoj një rënjë të re pasi bankat qëndrore e vëndit rriti normat e interesit me 650 pik bazë në një këthes dramatike të politikës së saj monetare. Banka qëndrore po thua se dy normat e interesit nga 8.5 në 15% duke shënua rritje në parë për vendin që nga muaj marë si viti 2021. Gjithsesi, kjo lëvizje u konsiderua më poshtë pritë shmërive për një rritje të pak të nderi më 21% si pas agjensisë e lajmeve Reuters. Lira turke, cila po zjatë në kohë shqitën e saj që nga rizjedhja presidentit Recep Tayyip Erdogan, u trektua për të fundit me 24.97 kundrej dolarit. e re e bankës qëndrore, Hafize Gaj Erkan, kalon të kuptohet se do të ketë rritjet të tjera dhejë në përmjërsimin e situatës e inflacionit në vend. Banka qëndrore nuk ishte lëvizur normat që nga marsi 2021, të cilat ishin të blokuara në 8.5%. Vitet e fundit, zjedhja kishte shkuar gjithmonë në drejtim të kundërt, Normat ishin nullur për të garantuar likuiditet në sistemin ekonomik, por ndërkosh vlerësimi lirës turke ishte gjithë një më i fort, ashtu si edhe inflacionit cili arriti në 20%. Pavarësisht vendimit të bankës shëndrore, moneda e kombit euroazjatik arriti një nivel të rritë ullët pas një oftimit të rritjes e normave, duke rënë me rreth 2.5% kundrejt dolarit, një reagimi trejgjeve ndoshta i diktuar nga faktis e pritej një rritje dhe më e theksuar nga Turqia.